Klubi Skënderbeu pezullohet një vit nga kompeticionet evropiane. Lajmi është konfirmuar nga vetë skuadra Korçara nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook. Ekipi Korçar ka qenë në hetim së fundmi nga UEFA lidhur me disa dyshime për trukung mund të mundshëm të ndeshjeve në kompeticionet evropiane dhe në kampionatin shqiptar. Megjithatë, Korçarat kanë ditur se do të ankimojnë vendimin në instancat më të larta, përfshirë edhe Gjykatën e Arbitrazhit Sportiv, pas kësaj vendimi fërkonduar të Partizanit që do të shkonte në fazat kualifikuese të UEFA Champions League, pasi urëndit i dytën e kampionat ndërsa në UEFA Europa League do të shkojë Tirana.